S'di për juve, po mu, për veti, hiq bre s'i du bineqt, s'un i duroj. Ani më kur jon asi një vezor që një identik njëjtë. Ku, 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 edhe hala ma s'di që qenë shqiptarët e djalojnë emrat njësoj. Enis, Edis, Anis, Alis. Tmerr! Po a dini çka është hala ma kulminante? Le që një vezor, le që i kanë emrat gati njësoj. Kur t'i veshin njëjtë, ku je një nis? Ani mo me qëllu njoni viti smut, ai tjetri në zhegër thot po m'dhem. Tmerr, s'kom koment. Nuk i du. U takuam, krejt papritur, ndonëse për ty gjë s'kam ditur. Hajde Lush, hajde del jashtë, hajde mo, hajde se mete, qysh kur i ki renet, e lonë tani e shtin e thonë, çu Lush. Hajde, hajde, mrena, se s'e kom jetë me dalë. O, Lush, hajde se nuk o mirë me nejtë shumë sa unë. Pse nuk o mirë me nejtë sa unë? Po se shkrin shta qia të nënë, ta do me të marrë me çu n'Rusi, me të ngri, me qitë n'okull. Çu, hec jashtë. Allah hile, me më çu n'Rusi. Po ma mirë çam që t'ja Rusi se që të më kalbe këtë Kosovë që kret. Oj, Lush, apo del jashtë, apo hi unë, apo hi unë mrena. Hajde, hajde mrena. Mo be Lush, mos e valloj nuk i plotësoj kushtet. S'i plotësoj kushtet, nuk e kam trupin. S'e kam trupin për me hi unë mrena për mu desh. Ani de, ti ki paret, unë e kam trupin. Paret i kam, e vërtet që i kam paret se kam punu me vat. Kam punu, i kam gra. Hec jashtë! A din çka? A të kallzoj diçka jeta jem. Qysh po thu? Jeta jeme! Jetë? Ish një hollë mo me të më tërë ke jetë. I përzisha me një qikë, me një mes të vetën. Kërkush s'më ka thirrë jetë. A di qa pëlqen te ti? Fol be Lushk. Qatë barkë që i ki guru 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 ku të madh edhe di qysh je i pucit. O shiqo ore i ka ma han. Po shihesh, po të pëlqej, po kohës më duket mas meje. Hajde mrena dhe i shymim dritat. Lushk, a ke kry fitnessin? A ke kry fitnessin, a ke me nejt qëtu hala? Jo more zemër, unë e kom kry fitnessin, se unë e kry herët. Çelma derën. Kuku Lush, çfarë dohi këka? Yf, yf, yf. Yf, yf, qëtu po rrena? Po, Që sa je qëtu? Që një orë. Që një orë je qëtu po, që një orë mrena kene qështu, a? Hallall t'koftë, Lush, hallall t'koftë. Mor qëtu, mor qëtu se m'i kthy kusur, se të pjene O, kuku, 20 euro, 10 euro, o, të pofsha të njëtën qështu, o, qëkurok! Çu, çu tash, çu hec, hina në dhomë me kry pak se shumë e me Lushk. E vynë pak me bo një farë, një farë barazimi. Çu se ma ke amëlsu be jetën me ta humbsha Lushkën. Hajde, hec pas, hec. Çu! Hec për para! Çuni ma! Shko me që këndorë, më e. Hajde, me të. Ne si zyrë për punësim, propozojmë një emër për president, një emër unifikues për krejt partitë politike. Faleminderit. Një emër që nuk është i njëanshëm, po që secili e gjen veten tek ai. Propozojmë Basri Elshonin nga Suhareka. Mendojmë që emri i tij tregon stabilitet institucional, garanci për shtetin dhe frymë bashkëpunuese me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të Evropës. Nëse Evropa s'është që na vjen fort, apa qashtu po thojnë. A di duhet me shti dhe Evropën. Do të m'ja lyj qokën Basrisë. Kështë me bojnë na president. Ai me të kallzu drejt më mirë se Vjosa Osmani son, po shak me bota, ata krejt po japin propozime. Ai u çu u çu PSD-ja po jep propozim, jo na mos me dhonë. Hajde pa shok. Nëse ku meta. Ja s'ka mo, çka që pata. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Brezisht kam rrit. Ja, mos tani se s'des, jo se kom po prekin tokë, me që provova. Kafe hon. Mere ti. Oh, një vjet! Oh, Manuka! Qyre marë ke mjalta? Oh, shumë është e mirë që kjo. Po, mare e di këto. Super, ho. Nuk po ec, nuk po ec. Ty t'i fala krejt çka pata. Nuk, a di ku ec? Veç në fitness. Po bëj fitness po ec. Hej, tu li loçke bre po vjen, tu li zhvilla e ke po. Shumë be loçka të mira po vin. Pa sharo po. Ana aty tu punu. Pa unë një ditë fola me një femën shumë e mirë ke. E po që ma ojke ajo. Unë e shkova aty thashë një pronari se veç kur ka fregi tha, "Çu djali mi ka pe Jokerin." E kapa Jokerin. Ti si rushja. Pa si rushja me Jokerin. Të nam kqyri ajo se një me nuk jem pronar. E parë në edhe në një ditë që është me një djalë të volë, veç kërkar Kosovare që të bose një holim ka me qitu. Për kia? Po, për kia, për ke që shtu si, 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 dangall. O, zot. S'po rri ato ti tal. Çka me bo, diçka? E kom idenë çka me bo. Apo shkojna, pimshojna nëpër banesa azileve dhe po ikim. Ja s'bën, se kena moshën. Që ka lidhë ma so punë me moshë kjo kur knaqesh? Ja, ja, s'ka kuptim, mi kena bo do vjetë. A shkojna në çerdhe të shtojna fëmijë të tutim? Jo, bre, dja je lopa. Në çerdhe fëmijë një tu. Që ka lidhë, hina i tutim, ba, ja bëjmë edhe ikim. Ta mujnë me konë fëmija e, to i lopë. E vërtet, e vërtet. E kom një ide unë. Hmm. E kom një ide çka me bo. Pa diçka jo, le, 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 le këtë ma mirë. Ja, ja, mos të le tash po. Jo, pa sharo, le këtë. Hajde, hajde, fol dhe tash. Po, jo, be, nuk bo, nuk bo se se kena edhe moshë me bo tripa pa lidhe, jo, mos bo në e gore. Ose a diçka mos fol. Ma mirë hiq. Ose jo, fol, se masi s'kena aplikanta, bile të qojmë ditën dhe qysh. Ngom. Hmm. E harrova. Jo se harrova, hiq, pe ka tutë është diçka. Po, e harrova, që pata në krye, pata e harrova. E harrove, po, po. Hajde, kujtove edhe pak. Mos o be pak pa lidhje veç hajt, s'po di, ha? Jo, hajt, çka? Po thom, me bo pastri kishe po dojna me bo president. Qa forja presidentit? Që është forja presidentës? E Vjosa Osmani Sadriu presidentja, momentalisht duhet kry mandatin. Edhe këta s'po dojnë me bo apet se kështë ajo e njëanshme, kështë ajo po ma non. A po kupton? Edhe çka po bojnë tash? Këtë partit politike, po qonë po japin emra për president. I madh e i vogël, kush po do të bëj, na dojna një president. Po ki pati kështu. E na po ja bojna fore, kishim pasërina, e të kuptu. Po na s'jena parti politike. Po s'jena vërtet. Po jo mare shpallim kandidat pavarun. A po, ma? Po qysh mujna mare, si ai s'me të dini. Po po më pëlqen. U kry. E, e në kom, vetë dush mi fol me basin, dush mi thonë ti se mu s'më beson. Unë e foli, e që tani unë e kry me të. U kry. E ku ajtë tash? Ai do të mu kon fitness, edhe pse faktikisht ai është mas ditës. Jo, ma mas dite u kon fitness ai, ai besoj që do të më që tash. Po thua? Po, mare e prit tash veç kur vjen. Nështë. Tash e she. Oh, që Basria? Basri? Ndo. Kom me fol diçka urgjent me ty, shko prit të atje. Është ma vetë serioz a kështu normal? Serioz, serioz është. Se s'kom shumë vakt se po më presin klientat në fitness atje. Po ti pse i ke lënë klientat pra me të prit? Kom marru për teshat, jena me marrë teshat, teshat i si më së më gjallë, po është... Ah, ani, ani, shko, që që tash po vi? Basri for president. E po në president. Ti më ne pak pak bosë se të njohë. Mirë, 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 se. I që testova. Ngam. A i ki do këpucat? Po. Po më me këpuca e të të mës, krejt mës. Ja, ja. Kështu, dhe me thonë, unë e kam në linjë fitnessave, energjim, i kam disa pika në Kosovë. Po e di, e di. Po? Po. Po po din më në ti? E jam konë te rruga B për shembull. Po, për çka e konë? Kom lëshu njënin edhe kom marrë mas nejtë, qatë. Pse vllashka s'pja nis me ushtru ti? Pse s'pja nis me ushtru? Për besë nuk po ka vakt, se pse jo? Po ka vakt, a ma shova biznisin, a? A ma shova biznisin që thua, a? Jo, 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 lutem, jo, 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 nuk kam kë, kë, nuk ka kë me ushtru, se aty po do të me marrë kë, nuk kam kë, se jo, pse jo, ta kisha rrëtë të bua biznisin. Se thash, mos ma shova biznisin. Jo. Ngam, a dhe që thirra? Po? Çka? Jo, nuk e di çka. E pse vllashka po thu po kur po tham atë çka thirra? Pse po thu po? Pse po përgjigjesh me po, a? Pse po përgjigjesh? Jo, jo, po them po, pe di që më thirre, po nuk pe di pse më thirre. O djokër, bëka dalë se ma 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 bone llugë jetën. Nga. Unë e kam qit linjë fitnessave, energjim. Po. Unë ekipin me ma menaxhu e kam gjetë. Qa po du pi ti është ma siguru. Mm. A? Kero njëri duhen. A kuptum? Po, ma, qa Ti ma siguron, ata ma menaxhojnë edhe në pës qëlliti me Dubajkën. Që Dubajkën e ki seriozisht, a? Jo, vllashka seriozisht, i kam veç fëmijët. Gruja është, sot i kish kushtet. Uh -huh. Gruja nuk është e jotja kurrë. Po shoh zoti pe dyshe gjënët. Ashtu. Do më thonë ti ma siguron, apo? Po më që do ta siguroj edhe Dubajkën. Qysh dhe vëllë shkët pasha jetën gjakuzit me, sa u Ditën e mirë. Ahmedet, Ahmedet, kjo dashnia ashyret, nuk është kafe as raki, me të ardhë me porosi, Ahmedet, Ahmedet. Hej, o Basri, a po m'nin a jo? Po, po. Qysh çka u bo? S'muj më, të normal, a normal, a i po do më ti, s'muj më çfarë, ik më bojë, më zëmë gjot, po është zotin, ik se kom qimi punë, ik atje. Hej, more na duhet me propozu dikon. A një mua? Po ty? Qysh më më opus? Oj Kosovare, si unë për javë për president, unë mos bëj gare për lemër, atë po është zotin e aty. More, aftësohesh gjatë rrugës, o Basri. Ati aftësohesh gjatë rrugës. Ku i ke mësu më këto shpej, aftësohesh. Ka për gjejnë e kon tjetër mos bëj gare, lem një radhë po është zotin mos mos me i qa. More, ne, na jem kompani e madhe, ata na kanë lyp neve një emër unifikues, na duhet me çu dikon që e do njerëz, që e respektojnë, ti je kind që thith për dy nona, po Basri? Po vëlla i thithi dy nona, edhe nonën e tretë na thijën e thithi po ngoma. Pse apo çare na është me çu emër na? Ej, po s'të doja ka çu emër, nis na ka çu emër, na mos me çu. Sa je budalla? Pak po kokën e budalla vëlla. Hm? Mirë, ha që, që për shembull, unë i president. Mm. Çka do na me bo? Shkep certifikata, kryn punë për shtetin, bën falenderime që si sane. Po po. Quti bën falenderime, quti bën certifikata. Ej, ej, quati pa kokierin. Çu çu. Ha, kollaj më koka. Kollaj që që kjo? Po dhe? Ku, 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 Shumë është lehtë. Prit, prit një. Ku, ku president. Me qysh apo thom, ku do na president? Nësë du me pa kërkon as ty, as në dorë mut aristokratin, as kërkon në të më thellë në përzyrë këtu pare për të për të marrë vesh. Mu këshilltare më ban. I që tok. Asistente. S'ka nepotizëm, s'ka familjarizëm. Tok! Ani, u kry Basri, qështu shte. Qoq. E, veç po, ta shuni, shko me bo me fitness, ma e, a me dhinë to fitnessin kreta, të dhinë to. Jo, jo, s'bën me lon fitnessin me njëherë, ka dalë se si dihet, njëherë do të me çu veç emrin. Po, se dihet, normal. Ku, ku e mu i mësuar që e, këtë so e kam gjea. Ke, jo, Po shumë po bash për që të ti dosh mu bo. Unë ta plotësoj formularin, krejt çka duhet me bo është, mu bo gati edhe ki me dhonë intervistë para kamerave. Po s'kom tesha të reja, për tash më shumë me bo me tesha. Po s'të vynë dhe tesha të reja, dush mu do kështu keq, sa ma, ma i bujtën, dhe qështu du të me të po populli, qaq ma shumë Ma shumë jeka, pa ku bo ma zhillon. Po, bash qashtu, tamam. A po shkruj tekstin ti? Unë keti kriju, ti veç bënë gati. Hajt, go, dhezi kamerat. U kry? Ku, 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 qesat e kadetet, më ku, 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 Kosovare, qesat Kosovare, veç po, prit! Pasha Musafin pa. Jo pa ty, be. Pej kur e kena hi në qitë në zyrën për punësim u qelë puna me të madhe. Ish ven i bereqetshëm. Me një herë mas hetimeve kam treguar shumë shkathtësi në profesion edhe më kanë ftu me rujt edhe fitnessin e Atina Ferkiut. Pastaj kam hetime për të bërë edhe vëzhgime për atë Dubajkën, ajo ma shumë është për interesa personale. Ndërsa, krejt kjo e fundit është do të jetë lajm i gëzueshëm për Kosovën, për gjithë ne, për gjithë ju, për gjithë ata. President do bëhet Basriu, është djalë praktik, jemi shumë të ngazëllyer se do të jetë një president unifikues, edhe siguria e tij do të jetë për mua një privilegj i, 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 enkas i veçantë, shumë specifikues. Shumë shumë jam i lumtur që do ta bëjmë sigurinë të afërt, të largët dhe të mesme të Ferkiut, jo po të Basriut. Ha që thua? Ti kanë zonë me vakë, be? Unë lodha në në kënëj, në në kënëj. Këse vaj, në gati? Po. A mu i me fillu? Gati? Gati? Po. Shpaj të të që të flokët. Super. A ki po, një minutë heshti, 5 sekonda i mojnë. Mm. Nuk krya, si një minutë po ka i. Super. A t'ja nisi tash? Po. Go. Unë! Pak edhe shtanë, po nejta. Pak më shumë. Unë dua të jem president i Republikës Kosovës. Ju premtoj që do të jem president unifikues i krejt qytetarëve të Suharekës. Kosovës, Suharekës. Po, po mirë, e ki ti, më falni popullatë i dashtun, i krejt Kosovës, se mu krejt Suhareka më gje. Ju premtoj se do të jem popull, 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 po më unë do të jem për popullin, populli do të jetë për mu, e të gjithë do të punojnë për shtet. Nëntorin e kom nip, po nip Mamut se bon Nafija, po që e ka bon jo. Jo, jo, s'kom e marrë punë hiç lem, si tash jo më dhezë, që m'bo president, du mi qinë në Serbisë me kry. Ri ratë, si tash unë shkoj, himnin këto ma, mos më kesh aty. Himnin. Bini o YouTube hallin o kush ma di, atë që desha unë, sot e kam karshi, Bini o YouTube pana. Katër vilajete nëse bashkë nuk janë, Jo, qeta, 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 qeta. Rrjedh në konge. Oj, Kosovare, e ki shu playlistin e naj taksit a qysh? Atë të autobusave. Po ti Basri, Fol. që hiq. Aj, se të kallzojmë ne këtë bona president, edhe ty atë nëntorin në shakt. Nale që atë kam mirë ti. Nale po të thomë. Nale po të thomë. Kujdes, kujdes djalosh, kujdes djalosh, mos e lësho teka, mos e lësho teka në tokë, se me pare pagu kjo. Ej! Qy? Ka dole, ka dole në trokë, na le pak trokës, na le pak trokës. Zhdryp, zhdryp djalosh, zhdryp të, zhdryp tokë, zhdryp, po zhdryp më në tokë, ku e hipa ti nalt? Zoti hajre boft. Vend se me morë me punë tjetër, me morë me këto, me punë koti. Ku, ku non, ku me edhe me ta punëtor? Edhe i thash, tash po vi për të marrë, tha, po mëre hajde, ku shka, unë nisa në komune, kur ka dalë, tha, ku e ki kerrin, unë e kom burrin Zvicër, kështu zbone, s'di shka, copa e në bo, që aty e në ndalë. Që mëre kjo? Ku, ku? Ku je ti? A di që pije bo, pekur je bo me Fergis Mafuzish, mo, po ti koke e poshtër? Mu po më thua? Jo me ty, kësaj vi dhom. Po, Qa ki o lop? Qa ki me mu? Qysh qa ki o lop? A di sa... Qa hej, ky këtë parën ty i ka lon oj qik, po ti ishe buk për mys, ishe ishe marre, betut me tarë marre, as një cent si ka me djali, plus është jetim. Këtë parë pas kësaj kom E harxhu. di. O, sa harxhon ti pare për mu, Ferkia për gjysore i harxhon. Po ti koke e poshtër, a di çka? 7 euro i kom, 6 euro t'jap ty, një e nali për veti. Unë e që dojem gjendje me bo për ty. O, hajt se Ferkia se ka larg, edhe tani apet vite ti. Ani de, ani, a, unë po të pres, këtë poshe e kom, këtë ty t'jap. Po, po, ashtu kështu ti e poshtër, ja, pes ma dish. E poshtër, e poshtër, veç trupin kërc e kam. Valla si krofne. Valla po, trupin kërc e ka, e meriton kjo, këtë centat pasaj do të m'jargju. Hajt, ec tash të na vi une, hajt. A me thirr Ferkin që tash të kallzon ty? Jo, më fa Ferki, ec mos u mlo. Ec, hajt shko. Jo, një. A keni banane? Po keshi shlypa banane, a? Bajo. Sa ki harxhu për mu, Fekria, për gjysë ore. Fekria? Fekria? Fekria. Hajde dhe njerë, hec. Edhe shkova unë në kom, tha, qysh marrë në kom, tha unë e kom burrin Zvicër, unë do mi pas një kushtet, edhe shka, edhe Ivan të kete lashke. Qy kjo? Qy kjo? Faleminderit, hajde në koncert. Se kur jena bashkë, e sigurt jam në çdo hap, veç me të na na. Mos tani. Se kur jena bashkë, e sigurt jam në çdo hap, veç me të na na. Unë falë shumë. Mos tani. O, sa harxhon pare ti për mu, Ferkia, për gjysë ore i harxhon. I të shtyjtë e vazhdojmë. A mujmë? Hiq bre se s'ka rrinë. Au duta. Dej nesër. Po sa harxhon pare ti për mu, Ferkia, për gjysë ore i harxhon bre. S'është e vërtet, unë që që isha po të them, 7 euro i kam një nali për veti 6 të. Ja, që, s'nal mi mo. Hiq s'është ka rrinë. dhe. Ty vetë, më njerë. Se di për juve, po mu për veti bine... Bineqët. Unë, bineqërit. Unë për veti bineqërit, jetë mi do zemra. Që që, për shembull Vjosa Osmani Sadriu, momentalisht president. Pe pe që duhet vazhdoj. Mirë ka shku deshtu, a? Po që ti. Uj, uj, uj. Hajde, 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 ish duj. S'ka kohë. Mira. U kry.